Zgjat ty Aroni, o shoku sa Aroni, kushërit e tua dikush janë. E i bje me hy thellë muhabetit ajo plak. Ne jo se e di se pasaj farikaj do hape luftë me dy apo me njerëz të tu. Sa muhabet kos me Aronin s'ke punë kjo bish, unë s'di pse bollave kot me tha. Po jo më po po si pjesame do me ta lënë teku në dorë, o kar. O kar, mos e le me thonë kapi. Ku ka kap mër vari kar s'mund, ka kap ti? Ka kap, qysh më thu mu të kapi? Kush pjell në rovajnë si më kap mua? Ose më vje mua, ja shi rob më pjell. Si marrë ti mua, në gabim tonë dhe ti mua. Bo ti gabim dhe me bo ti si pjell nane mua, e më vje ti mua për pjell nane. Po e mërë se ti shi rob më gojë, o rob shim. Si marrë ti mua? Rob shtëpie për nënë motër, mos e merrni çështu vari kajin, pa di se vdek familja, i del kush ku do e kajin mes të Anglisë. Me lokacion hap rob. Mundohet me më prajnë bes. Sa Dakor. s'prajnë bes Luani, or fis shira, mos u mundoni fare. E lash dje, ka bën Aleksi, tha mu. Qa është ai muhabet si më thot ai mua? Qa është ai muhabet? Qa është ai muhabet vëlla? Kush jam mërmenja se ma hani karin? Po, o far, o far, këta, gjamun ta them disha shoku jot. Gjë ta them që këta edhe më mundu me mbo disha mu, për 24 orë ja u shirëpt. E kupton ti? Për 24 orë më kanë të dera shtëpisë. S'kan ka pjellë, veç një ishin ka pjellin më nënë vet. Hajde, se që saj nuk i pështojnë. Kupto? Nënë motër ju mbledhshin trapajan bashk, pjell nënë me i nalë skar të motra. I ka dhënë faktet. Pare po ju them, problem është puna këtij të rob, se mblidhen bashkë. Hajde, Allah, unë i ha ka, veç vazhdoni Allah. Thonë motër çka ka çka, çki çki çki, kur bën bashkë atë maj ti. I kam pa në të motër mblidhen bashkë, os ka pjell nënë si i nal. Rob vetëm kallashi mund t'i bëj mrapsht. Kallash s'ka kush bë. Am ken gjunë një herë ka e thëmë historinë, çfarë si ma përmend. Am ken gjunë një herë tu e thënë live për mes me e ul, pra, mes me unë e keshaj. Se kom thënë kur historinë. Për mes me ul ai, se s'jam djalë legen unë. A e kam kuptuar, s'jam djalë si të bëj video si ai buzëshir, ose si të them, a e kam kuptuar. Ja mora për respekt. A e kam kuptuar fajër. Pa një buzëshir. Mos dyshe ku jetë anë kështu Hajde se gojën. do të më kapni, do më kapni karin, do më marrin gojë. Qështu? Njani, si e, do më kapni, si e kap zysha farit, ja merr karin gojë, që do më kapni edhe ju mund, ma merrni gojë. Ah. Si ka fsho buzët ajo. Respekte. Na Si ka sheta. fsho buzët. Ja. po. Na sheta, respekte, respekte fal me dushku. Na sheta, free Fabio. Free Fabio inshallah, sa më shpejt. Free se e meriton rob. A është aty ha? Rob të patriot, ju si më shkuni, do ta shikojmë, e s'do ta shikojmë. Më vdek familja, nuk du me folë patriot, veç vazhdoni veprimet dhe të ta shohim. Vazhdoni veprimet dhe të ta shohim. Veç bëni lëvizje të vëlla, unë s'po i them gjë. Vazhdoni vëlla. Pushka top ju bën vëlla. Po ndrejt teme herë deri në fund të shkoj, ta di një rob të motra. E sa jeni persona të tretë se jeni demek për shokë që shtu, do t'ju shi rob juve krejt mrapa, juve personave të tretë se s'keni lidhje muhabet fare, juve mrapa me juve marr më personalisht, juve kom shef m'jau shi rob, jo këtyne se kom probleme, po ju të tretë se jeni për pjella nane, juve m'ju shi rob më keq. Hajde lash, hajde këtu, hajde lash. Po e ka pa tre se s'kom punë as me lashin, as me kuksin, as me kam persona me individa, më na hakarin. Më na bët forë, hajde këtu, hajde, hajde dhe ti, kur një unë, jetë unë, hajde provo. Hajde, ne, hajde, amaj. Si Arab, na keni bën këtë Shqipëri në ekstradim. Hajde në Lash, hajde në Puk, hajde në Tropoj, hajde në Kam, hajde. Qa ke vlla, se cili janë gangot e hudi vetë, or vari kars. Nuk e kam me krahinat kjo është, unë e kam individo. Se cili janë gangot e rruga vetë, or bythshirë. Se cili në shtëpi vetë të shiropt. Qa është ky muhabet? A, po kjo ti ka vllezën ky. O vlla, më vdeksh në robt të çuna, sikur jeni 1400. Vjen natë se mundon me ta lënë tekun e vlla me muhabet. Mu më vjen keq. Për shembull fare dhe mund ja se fare i drejtë i shkret nuk e kupto. S'një ka sjellë muhabeti, po jo me mua vlla. Unë kam 15 vjet ditë diftesë në rrugë, midis Londre. Do më marr këta me mua. Jo, po nuk kuptoj po se me djallëzinë o bishën, pa ne nuk hyn këto tema. Do me ta lënë tekun. Po bro, do me ta lënë tekun. Do të bëjsh në dorë o bish, e di ju atë muhabet. Do me ta lënë tekun në dorë. Po sa po përzis unë ju shaj makisët tim mbrapa, ju ja fus drejt për drejt ja shi motrën. Po vlla, hi këtu të bësi pjellë në unë, edhe 2 minuta tak ta fik live-in. Po njerëz bën meme o vlla, kanë bën meme o bish. E thonë njëri tutesh ti, jo si tutesh ati, jo tutesh ti, jo si tutesh ati. Da kanë punën e vetëm me të bisha, kupton? Ne kena punën tonë që hyjmë me rrisim audiencën, këto kanë punën e vetë që bëjnë memet. Po s'më qenë këto se rritet audienca mrapa. Rob vetëm në ke po ta them shtu, se po ta them ty tra shtu, po. Rob të motra vetëm si janë burg nuk e shava, po ta them shtu. Se rob të motra jetë shame, pa e pa vetëm e pa ve, rob çështë se respektova a, a, a krepin, Arifin, çka ka emrin çaj më po. Arifi. Arif, a krepi, si e ka Arif? Arif pra. Jo më Arif më po, si Fekretin, po, si Fekreti, Fekreti, Fekreti. Fekreti. Fekret e ka emrin. E durova po na thoni vëlla. E durova bën mora 250 vjeç s'ka turp, thej hun, thej hun. Allah. Sa e muhabet Allah. Durova bën Allah, se ti, ti shkon dikush tjetër, ti shkon dikush tjetër e kisha shajt direkt me fis. Thej të rrit, thej kam. Është dërbu bandito sonde, bandua. Një javë ka që është aktivizu, me edhe javë tjetë i shqyrë plasi lufta. Të u gjytë mes të Anglisë. Bando është burgu, keq Anglia. Ka, ka, jemi, jemi që jemi ata shim zyshën bashkë dyshë dhe është në ashave Jo, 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 mos fala shumë, mos e shi motrën në rëtë. Mos bashkë si varikari, sa shë, ke respekt. A jena vllazën? No, ne motrën, mos bashkë si varikari, se rëp shpije, mos u bë legen. A jena vllazën bashkë? Ja, e sy me asnjëherë, por hyni prej meti, mos u bë varikari, se rëp. Ja shive motrën. Sorry zysha, të kërkoj falje zysha. Prej fare, prej fare, të kërkoj, prej fare të kërkoj falje. E flasum budallishe me ta, mos ja shirët në pjetë tash me me përfitu tjerë, po me bëj. Fali, pra më puthi tani, tha okay, s'ka gjë, e lam tani. Tash ajo është hobi, se t'ishit ma shi, t'ishit ma shi, jo plak kishit shi me kojë, nuk ishte ardhë unë kjo. Ja u kishte lënë pidhën juve, pas ja u ka lënë. S'e kam para këtu në bish. Rreth të më nuk ta lënë pra bish, se ka edhe ma polo shula se ti, e ma gardera se ti në Angli, e s'ka mujt ma shi. A kupton me kanë rritë me ato si A thaj, a thaj, po ti më o zemër ti s'ke pse mërzi se kjo kjo është kada asnjë nuk tha. Po jo mër burr, jo, po me kon me kishe ka po bis, do ishe me mua, jo, a kupton të mor me mua, do ishe të mor me ty. Ata kisha shi, sa kisha shi, nuk ta fut o bish. Ajo sy masi shqiptar nuk hym live. Vetëm me mua hyn prej te ka prej me ka hyn me ty. O kë o myll, o myll. A më falë, o zysh. A, a kupton ajo është mul mur op te motat e para punës. Po pra, thash pra, prej te kërkova falje më vëlla, as më pave. A lidhem ose falje kërkon ose e, është mja kërku se funi funit ofendohet edhe ajo preket, edhe mu mule keq. Se edhe unë kërkoj falje kur e bëj gabimin, po do të ma menu o bi se me e bë e bë kollaj gabimin, po pse ta bësh? Se s'hyn më po nuk kanë, nuk hyn kjo rëp të motrët, ma si mashkull nuk hyn shqiptar, vetëm me mu hyn. O zyshe na bo Allah do shpirt, se kjo është pak tip karja, mërzit me këto tjerë, ju ka hap luftë dhe me të hap luftë edhe ty. Po ndërkohë ti e femën, s'ke që me çka ka me të bo ty. E hap luftën në tjetër lloj aspekti ky. Ti e fajti se ma qove live-in, s'rri pyetër ato do ti, s'rri do të vetëm. Fute pra parolin, fute. Jo. Fute pra parolin. Po si gjon, s'ka punë me ty më, le po thjesht ka për temat vjetra ky. Fute pak aron kurvën. Fute pak aron kurvën. Fute edhe Elin më të thënë, ta pyesim më ka fol për Aronit, a ai kena më mobil për Aronit. Se Aroni, Aroni e përmendi, jo unë. Hmm. Merë në escort o fajer, marrë karin pjell. Qa me morë të më bish me 100 ca jarë ka me vete. Do rrit harqe leka, pa kam harqua. O, po të shumë fut Aroni, fu, ky Eli futet, si ja kam shu. Fute pak bin ta pyesim a prej Aronit, se Aroni ka shef më u duk thuj. Që janë të duke se në paska. Kjo nuk ka gjë, herë të thjesht me të pyet për një gjë kështu se s'ka po s'ka fol gjë se. Aty të shkoj da. A se po ju rap se di se do me futën driga qet sa me keq, qet sa me keq. Ju shifsha motra të bjedh komentuesa motër shima, se do të më shio, do të më të lërën litar, më ju vra. Do të më ja bë më keq se ja u ka bën verë, më ju vra, më ju pushkatu dijeni gjysa. Legena muti. Si një një njerëz dhe e rrini ka për të gojoni njerëz me gojë, vë, si pidhe ropsha muti. Po kanë to bisht është varikare, se po po i them atë. Hajt, hajt, hajt sa 70% TikTokut janë varikare, sa na keni marrë tonë për varikare, or motërshima, or pidhe ropsha, or gjakshira muti. Nuk janë ato të varikare, or pidhe ropsha. Po kena familje nuk bën dot kardhiqe, or motërshima. E Korneli, ku ta gjej Elin në bishë? Ti dhe o famuti. Hin TikTok je vari kars. Golive, o golive, kështu ta golova motrën Hin TikTok, hin TikTok, Allah të thot tjetri je vari kars Allah. Po pse më të shifsha jam vari kars? O ta shifsha motrën, për çka jam rrapshi me vari kars? Për çka se hyn TikTok. Ndjeku njerëz në TikTok, më suportojnë njerëz në TikTok, për çka jena legena na? Për çka mor motor shima se na keni qa karin, o ju shifsha rrot. E në rrugë vini na vini na merrni karin gojë boni foto me ne. A? Pi dhe ropsha? Këtu na shani me komente. Të më ka lanë menja fare patriot, po na kanë ardhë, na kanë ardhë ma e të hunë so patriot edhe nuk durojmë more. Se s'na ka lanë menja fare. Shta që të desh me plasë më duket, nuk asi gjë të keqe. E, edhe Oli, që ka bo Oli Mili, ty ka bo në gjë bisha, e i zi me ta, Rob ka ngër karin, rob të motra, e më ka tru me ta për shot klajt fishirin. Varikaj, po që thuni e ka, e ke në Angli e ke, po që i ka bo këty, edhe kjo edhe e ka këtë në Angli. Edhe më ka mu në Angli, mër plak, edhe më ka mu në Angli, qysh e ka mu në Angli, po që janë rëpshimat këta? Kështu janë këta rëpshima, e ke në Angli, se unë jam në ishull, jam planetin Mars une, ku jam une? O bro, je në Angli o fajer këtu, shatë të ndollë në fajer, je hakarin me të zonë në zonë tjetrit, a kupta? Djega sho bro, thotë pse pjesë çka kanë këtu këtë në zonë tën. E di si funksionon në rob. Ose të më kërkuj e lëpis, s'ma ka qufë të esën. Am la, ja. Ah. Që nga e? Ha? Një minut. Ja, ja. Po një minut. I, go, tell him to call me. Yeah, yeah, I will, I will, I will. 100%. What's that? Huh? No, yeah, don't worry. Tomorrow I come to your shop. I promise you. Ciao. Kush është e pështeta? Ah, jo, mër, janë këta, i kanë kry landlordi se ka keq të shtëpia. Sa shmareli më qunë, s'ma ka që ku neli live-in, më të kërkon neli. Ja, rab. Ja kanë frikë, ja, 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 o vlla, ja kanë frikën do vari karë sa muti, se s'kanë bukë me hangër, kujto si ja kena tonë frikën aronin na. Rob të motra, po shashu si vi Aroni me rrara, po si rrara të tre bashkë, unë jam djali ma kurë. Me marrë shifti Aronin, me Gjiselin, me gjithë tjetër, me i shkop tresh, po si rrasha të tre fshat dush t'jap. Të tre kapër për plasi për muri. Qa të dhanë, re? Qa të dhanë, re? Kush, kush a frikë, re? Me vjen Aroni me me mjetë, me gjanë, nuk vjen me duar. Sa mjetë që nuk jo vlla, o vlla vetëm plumi i po punë rob të motra, ta them kështu trash, vetëm plumi i po punë rob. Rob po me plumin shpu o fare rob. Me pluma s'kum sa të bëj vlla, se rob të motra më mbyj darb, ul çat dyzhamin për shëndet rob të motra s'kum sa të bëj. Po për çështë me leva me çekisha, rob të motra mbir byll ja fut, ja futi. Një ka një. Tak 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 them, ha ka ta nxamo tjetrin. Ha ka ta nxamo tjetrin byll, tha ja, të pëlqe. S'kom qa me bë armë, nuk kom qa me bë, vlla, armë, me armë, më zhu, vlla. Plumi më shpa, vlla, s'kom qa i bëj. Qa thu të më rrajnë mus, shifti sele 20 kilo, më rrot kar, jam 120 kilo, o kar. A di qa thu, or ti kar. A për seriosisht e keti? Ju në bishë se gjitha i gamarë, po puna është se ato mos se po të vinë me dur në xhep, më kanë puna. Pas unë s'rri me dur në xhepa rob të motra fare, jo. Kur një s'rri me dur në xhepa. Okej, o vlla, ta, ta bëj pyetje, o vlla. Kur ke qenë ti në burg, o bish, kur ke qenë ti në burg Shqipëni, o bro, ka shgatru me të tanë që unë, e, edhe unë jem shaj djale, fare si ja pa ta dhënë adresën e shtëpisë, Aronit edhe Milit edhe krejtve. Adresën ku flen, o fare, me nxjerr zarfin e shtëpisë me ta tregu ja ku jam. Ja ku jam, me numër dere me çdo gjë. Qa do moti, o bish? Pse s'e tregojnë ata zarfin si e tregojnë unë? Pse s'dalin ata me adresë live, me numër shtëpie? Pse s'dalin, o vlla? Pse s'e kom pa herë një njënin që të qesë në adresën si karder, e thonë hajde vritem. Ka problem. Fute o vlla ndritare, aty ja shpjegojmë si ke muhabeti krejt. Nuk e shoh, se di se gjej dot rob. O El, ma ço ma gjuj lule, ku je prit? Gjej dot rob, nuk e gjej dot, pas më gjytin e lule. Ma gjuj lule, nuk ka fol gjë për ty, o El, në gjë kjesë, se s'ashtu. Si bato po. Më ty live thot ma thot. Okej, o vlla, më pa në privat, tu më shkruaj dhe ta shpjegoj si ja puna. Shoku jot, Aroni, shoku jot, Po ja thotë, po. i shoku jot, se të më ka thonë privat për ty që. Ti prej mua, tha, dhe me, me mul prap mua, si ka desh me mul tuj, ku kena pas debatin bashk, si ka desh me mul, si më ka thënë futu kënene, të përmendi prap shidash. E shaj Aroni si më ka thënë privat, Eli më ka pre mbes, tha se, e pa të më tha me pagu lek, tha për Ekremin, tha, e më preu mbes, tha, për shëtë, tha, djali kesh, tha. E kur i fol thënë qa ditë ti o lavazhir, ne, ne ka si bythshqirë, nuk fol ka i fjallë. E do kënaj do me dalë me më përmend mua Aleksin bythshqiri. Se unë me Elin e vllakin kom fol drejt për drejt me Elin o, o farë. S'ka pas as arën, as s'ko kush o vlla. Drejt për drejt më thonë këtina fol si burrat ja komandorën shëndet mirë pafshin. Para një kurv. Aroni ka shef me hap tana, tana belat. Ka shef me më fund në çdo lloj gjëna me ferr ka mu. E di gjithë Shqipëria se ku jam, kam 3-4 ditë në Bruksel. Rrët kaj, me live hap, se u sëri si pjellë, si pjellë, të dile ku dhje, ku dhje. Si i fsha rëp në pjellë, na ki vllish keq fjerak. Kanë me tre fjerak, kanë me qi rëp, rëp qim. Se prezantohesh si fjerak, qifsha motrën pjellë. Po tre fjerak do ka po të kam pun. Hyrë qifsha të bëj. Shishtu kom mik Shqipni, shishtu kom mik Shqipni edhe se nuk kom zonë atë tipin. Po që tuj më bëf kancer, që? U bëf kancer, kam taku fjerak, e shojnë fjerak të vetë, aja rëp shqip, thotë, qa fjerak, aja pjellë rëpsh. E shojnë fjerak të vetë, rëmë vdek familja. E shojnë rëp plak. Qa kari, po i ka se na rrujti kari në po na rrujti kokën e karit. Unë s'y më mlet me të se jere pëqin djalë. Do rrit merë me atë, unë kam hallat e mia. Je ka shok, ku je, ku je. Thuj vlla du fam, hy me mua kar, bëjmë ne lojë talli kari me ti, me ba mu ku je, ku si je, se unë dal o kar. Jo ti me qenë, më pjellë thrëve, në është a dajak, më digjin në rëmë, ban mus ma kari. Ata më si ja, si rëga më së lajnë të më. Nësha të rrujt lesh, nësha të qirëp, nësha të qi motrën, pak rëndësi ka. Mos më ha gare shok, unë s'rri mu mbyll, unë ja qi motrën pjell me pas luft me ma të fortin në Shqipëri, le të më vrasin, kur të më vrasin atëherë ka i ka la duart me mu, se na keni hangër karin. Kar, ku është kësa, shvari kari, si ka ka ki përfunum 200 vet, 190 vet kishi i natë, pjell rëpsh. Da fam me zër, edhe ai Viktor Kari ka lënë koqen e namit. Ka ma vari krisa im TikTok, rri të bë prap, unë nxjerr karin, unë të fus karin, unë nxjerr nanën, unë nxjerr ta. I të bëni trimni. Po pse thuj Mojsiz moj kurv djalë, dhe me të pranu me shaj farin thuj më bëz shirti. Çan çan të më bëj. Po ka është më punë dun famën me zër o shoku. Këto tipa janë skadu më shoku. Sa dukna unë, sa dukna o Mojsi, o Mojsi kurva, dukna në djali pa besë si je ti. Ku të ti si jam i pa besë si ti unë. Me shit, me shit, me dikos kom, ja kom në dorën, kom ngër buk. Sa me në ti, o Mojsi karja, ku të si e shes farin të ti mër djalë kurv, ë? Se s'po të kuptoj si ma shë live-in mu direkt ti. Jo, kam bam, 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 ju kam, ju kam thonë edhe një herë edhe disa herë do ju them. Unë i vetmi është që ky se jam pajtu me ta që jam shajt. Kam bo gabim unë se ja gasmova gifterat, i hedha unë kunjet, bona gabim me vetmi gabim që kam bo, u shajta me këta u bona, shyqyr zot jam ju muhabet, më ka taku nonën teme, a kupton? Edhe nuk pajtohem më me të rëpshima TikTok unë. Me këto s'ta pajtohem më shok, më ka taku nonën, i ka dhënë dorën nonës teme, a kupton ka më ka po edhe në burg edhe kaq. Me banditin i ka mbyllur, mos kujtoni se po i shakon që këtu sene, kujtoni se po bëna pidhropsha ne, po pshana në fund njëri tjetrin, si doni ju pidhropsha më na bëjnë trik. Po kara, aty 25 vjeç po ka pa shumë gjëra në jetë, tash s'ka bë burg sa unë, po ka kalu shumë gjëra, sa është rrit në rrugë kur thotë. Po faleminderit Zotit s'kena bërë. Është ata më na çani bythën. Me na baj ju skema, kar, në me desh ju rrotllojmë gjithë TikTokun, o varikarisa, po që për intriga, për dallavere gjije. Ka dhe me na treguar Aroni burrnin. Leave it, oh brother, leave it, oh brother. Leave it, oh brother. A pet kodi më mor. I thaj të rinj, si ja rëp të vlla, a kam kuptuar, pra ka një mush menën kalamajve, edhe do pidhro pshave që ndaj ka Prishtina, si e një, ku kujtojnë si Aroni Herkul, e, kam thot mu t'i thaj të rinj, demek, demek me më shkujt ta mua, kam të rra Aroni. Or kurva muti, or bythshira, or bythshira. Ta di era të shvis më gja mua bandit E o dhe sinjalin mos u marr me da bish Da me a shira më shkoj shia modën në njaj A do i bëjmë gallata që tu A kupton në i shaka në i sen E ka po qa rrug kajnë me ta orë burr mu Me rrujt kajnë me ta Që aty të kanë rëp me live hap Dhe që ku janë Finland ven Kush do në djenet ka për si ti në ngri Pa Po, po bro, dy po, orë problemi, problemi është, problemi është o, o fire, Gjë ta thot shohu dy fjalë dhe kuptojmë me kuptojmë. Aroni thot jam Dukagjinc. Po Dukagjinci nuk nuk ka burra si Aroni më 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 fire. Se del te Dukagjini të thonë shëma po skodin e, e vini vini marrojnë punë. Nuk vini jo po shite farin pritje po pritje farin sa dalin mrapa mrapa kolone. Prej Dukagjini jo farë të vinte dera shtëpisë të bindes, krap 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 krap. Dil jashtë se të shiva rob. Edhe nuk e prash pasaj Dukagjini, se Dukagjini nuk ka njerëz si presin besë. Të presin nuk me të rraj fare kajs mrapa shpinë. Mos tu jam Dukagjin, sa bish, se djelte Dukagjinit nuk e kanë zakon me prit mrapa kolone me gjujt nga mrapa. Djelte Dukagjinit vinte dera shtëpisë. Që kjo e vërteta. Që kjo e vërteta. Po mos i rrajnë kalamajt. Mos i rrajnë kalamajt e buzëshirat në TikTok. Fol në realitetin. Nuk e kena tradit na me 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 rujt tjetrin ku, ku e ka dera ka i bje shkop në përkraj, nuk e kena pas tradit kurr. Ku që edhe Dukagjinin me la një nëson, shok. Edhe Dukagjini mos e përmend mo. Se edhe vetë e kam prejorën për Dukagjini, por nuk më vjen mirë kur ke, ke e fus në TikTok. Jo, më sëra mua beti bandete, ma pa kujti pjesë këtë ashime lek. Sa të më sharru kari për pjellën, apo se kam rrujt karin, sot e kam bo. Ma po e sot i resta i. Pill sa më, vlla, pill sa më me shku ti, edhe edhe ata ata dy vëllezër në Gjermani, si i shkun ti, pa besë vlla, merrën telefon vlla, ky tre. Ky tre mos unë di çan kar, merrën telefon fare. Prit aty, prit aty. Të të rri 24 orë non stop që ty me lej fa, pa plak kujt i do e Thujem ka vi vlla, thujem ka vi vlla se shisha moll, Je, je ka influencer i kalamajt, kanë më bo këtë kalamajt moshat e vogla, kanë më bo pa shpine. Nuk e kena na shqiptarët zakon mira kur më pa shpine, o vlla. Thuj, o vlla, ku je? Mos prit aty këty, mrapa ke komplet në drejtën me e kap më shajft asë gjashtu. Po për dire sa ky, nuk nga të më shajfet. Ky thot jam shëdu, jam shëdu, jam shëdu, ti s'ke nevoj me i shku me, me, me prem besë. A kam kuptu? Nuk ke nevojë, vlla. Se ky, s'ke as nevojë me hap live-in, ky të hap edhe WhatsApp-in në çifti farit. Fol me të në WhatsApp ku jeshe filan nën thot. Kupto? Janë do gjana se nuk duhet me i ba burrnore na vlla. Do gjana nuk bën burrnore o vlla. Do gjana nuk bën burrnore. Po, nëse s'të vjaj filani, më taku ke drejtën me e kap nga mrapa. Po jo kur ai thot po, do të takoj ku dushkari, e ti të mira nga mrapa, dhe me bën e burrni. Nuk keni sedër, o, o kurva, nuk keni sedër, se me pas sedër nuk, nuk i mbështetni që të gjana, o çuna kurva. Nuk keni zemër, nuk keni pas kur zemër, nuk jeni, jeni këtë pas sedër. Jeni bon sa 2026 a këtë kurva. Veç dini me shajtë me bo trimin në këtu. Je ka shoka më gju mua plak se ti ti edhe unë s'ja shohim hajrin TikTokës, s'vim për lek. Ti e shoku ke punë të tuja, unë s'e di çka ka, në hiqe tuk bëne gallat. Rob, ti me bon gallat, aro, për shef, rob, dy me ty që e di se... O, e, është më na qani karin. Po dhe me qenë në Barcelonë që po më hakaj Musa vidja edhe ai, e, edhe nuk hedh vidje, dil me live ha, po bish. Si dalun, unë jam që të thom filan. Do thom, do thom, do Jo sa në Paris, në Paris i shkoj në në motër, i iki, e rrezikoj që aty i kalim Paris. Mos i jep famë, mos i jep famë së fis derë. Po keni faj ju se e meni me më vetëm, po. Me na hallë tjera, në të rrimë marrë me gushin, në të dik interneti, më. Mos ja për me... Për me mirë, Mos më më dhe. Ha mërë, mos po na rrëzosh me një kanal. Këtë Barcelona të si kam ikën, për çdo ikën. Prasë dhe njërë nuk më hapa drejtë, prasë dhe njërë. E po si i Prasë dhe njërë më hapa drejtë. Për sa zhugana ka që të s'kan bukë me hangër, për, për, o fare një minut, edhe për sa burra, se janë familjari, kanë ka 2-3 fëmijë te shtëpia, edhe s'kan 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 lek me shu fëmijëve bukë, edhe hin TikTok e bën si vari karsa për lek, robt e motra vetëm për shta se s'do kem kurrë respekt. Robt e motra. Për ju gangstera, njerëz që punoni me krah, e jeni, keni pak sedër, robt e motra deri në vdekje shkoj për ju, ja shi rob. Edhe kur për jetë së ndini ka ka e thëmi fjalë keqe për ju. E kam po për shta bës shira, si janë ka 50 vjeç, 60 vjeç, 45, 38, hin TikTok, lypin lule, bojnë si vari karsa, rrejnë si shenjt, robt e motra kur për jetë s'ka me pas respekt për ta. Për as njënin prej tyne, as edhe njënin prej tyne. 0, 0, 0.0. Ja ka shu aty. Krap, Ja. po, për shata. Për shata Udi ka përfundu shatje ku është ai. Ndesh me e ditë ti të vërtetën. Se ti si kap dhe gjona. Pse Rasimi tash a ka pas shajt edhe Samin, a? Po, po. Pse rrahi Rasimin? Pse, pse rrahi Rasimin? Pse rrahi Rasimin? Për Samin. O ja shif sharap, o fajer, ja shif sharap nëse shkoj e rrahi sot në Klajt Kurtin, gjo me kujdes. Gjo me kujdes. Në qoftë se shkoj e rrahi sot në Klajt Kurtin, edhe i thëm, veç, veç e marr Samin FaceTime, ja tregoj videon e Klajtit, direkt më 50.000 pa më hedhën videon. Po më shpërnda videoja shkoj unë në burg, jo, jo, jo Sami. Një euro të jep. Le atë muhabet o vlla kanë treguar unë neve lojna me mret. Shko më ka. Lojna me mret. Pa ta. Klajt, si dia, më i është lek. Po no, o s'do bëj kurrë për lek. Po i, po marr edhe punët e tua. Të bëj për lek, po ti shko për vetën tonë merr edhe lek çka kari je. Por këtë më kanë kasmu vetë, këtë vetë ju ka hongër bytha vlla. Këtë vetë. I ka kasmu të tanë, tha ai Sami, kryeministër Didi. Yo, Didi, what's up my bro, Didi? Didi Dubai! Mirë ja u ke bon, se ja u ke fut karën, vlla. Respekte. Come on, you are gang. No other way. Hin ka tallë ka dhe me profesorin, i thënë ka profesorit, hin ka te live jem, e ish më shkruj ka për profesorin. Profesori është lepirs. I thonë shumë profesorit, se me marrë me më shkujt mu që dash me thonë o farë, që shto ka ma shumë komente. Po thonë ka profesori, pa ja ma për se s'ka mundësi ma për. Qështu ma ka bon dhe mu, ka shku kam sha në komente ti njerëzve. Se qështu ka thonë, pas ka thonë i mëloj me lek varrezët e Tropojës, a? Po. Në e motër mërë disa më vdekshin rëp ruju se rëp të motrat Ke nga që të tropojan se ka lek në e motër ma shumë se ti edhe si në gjotë zani gojës Të molojnë ty në e motër që që binë ty për mas Anyway, ka kalu ajo punë bari karin. Rë, po rrisë të me një njerëz. Sa janë arsyet pse pse nuk nuk duan me u nxish me ta. E gac me bën shaka se s'kam gjë me ta ku me ku ja fare, se unë nesër me e pa në rrugë Samin asnjë gjë nuk i bën ja fare. Asnjë gjë, ndoshta ndoshta as sa përshëndet, po asnjë gjë s'i bëj. Kur nuk kur nuk i më duart në moshën e babës tem. Kur unë do vdes, e kur moshën e babës tem nuk e preku. Nuk ka shans. S'bën vlla për fare, nuk i bëj ato gabime. Djerë të ma, që ky TikTok apo varikojnë shtë kohë të fundit, rëp. Ore, e kanë bën variko, o vlla, o vlla. E pa, bish. Unë se di në modën hy me ty, po unë un s'kam hy më fare me të kohë të fundit, kam një muj se ti si kon aktiv, sy me kërkan live o bish. Tek pull kam një djegu i ke këtë që të dëshmitar, vetëm me Po, të me ndryshu o vlla se edhe çunat gangstera, çunat me norma o vlla, ja u kanë bën veç me hi me postuj foto o vlla, se i duket vetja varikare në burr, sa mush plot varikare, sa me nuk kanë faj o burr. Se të gjykojnë o vlla, hi live o vlla, Fabi i shkreti me për përjetshëm, Fabi Tre vrasje i thonë këta rëpshima ata Fabit qifsha e shajnë Fabin me rëp më fajër. Po nuk janë debate, mos ja shi motrën pjellë, burr. Ai që na vetëm ajo se është në burg. Mos ja shini motrën pjellë, burr, po këta ja shifsha motrën hapni sytë ka vërteta, o burr. Ai shkreti ditë e ka të burg. S'ke as viti ti sa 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 e ti i thotë qifsha rëp.